Paralajmërimi dhe shenjat e hershme të nëse nuk kontrollohet, niveli i lartë i sheqerit në gjak mund të shndërrohet në një problem serioz shëndetësor, si diabeti tip 2, dëmtimi i nervave, veshkave, syve dhe zemrës. Identifikimi i hershëm i simptomave mund të bëjë ndryshimin midis trajtimit të suksesshëm dhe komplikacioneve afatgjata. Në vijim, do të flasim për disa nga shenjat e para të gjakut të lartë. Nevoja për të urinuar shpesh, etja e vazhdueshme dhe goja e thatë lodhje e pazakontë. Pa të bërit gjë të madhe, shikimi turbult. Si pasojë ndryshimeve në lëngun e syrit, kuptimi i këtyre sinjaleve dhe veprimi i shpejt me ndryshime në stilin e jetës, si ushqimi, aktiviteti fizik dhe gjumi, mund të parandalojnë përkeqësim. Rritja e oreksit, shenjë e hershme e nivelit të lartë të sheqerit në gjak. A ke ndjerë ndonjëherë se je vazhdimisht i uritur, edhe pak minuta pasi ke ngrënë? Kjo mund të mos jetë thjesht një shenjë stresi apo zakoni keq, në fakt. Mund të jetë një tregues i hershëm i nivelit të lartë të sheqerit në gjak. Ku sheqeri në gjak është i lartë, trupi ka vështirësi të përdorë glukozën si burim energjie. Edhe pse ke ngrënë, qelizat nuk marrin ushqimin që u nevojitet. Si rezultat, truri dërgon sinjale që kërkojnë më shumë ushqim. Ti ndihesh i uritur, por në të vërtetë trupi yt nuk po përthith siç duhet energji nga ushqimi. Kjo ndjesi e urisë së vazhdueshme quhet në gjuhën mjekësore polifagi, dhe është një nga simptomat klasike të diabetit të tipit 2 ose të nivelit të lartë të sheqerit në gjak që nuk është diagnostikuar ende. Një tjetër shenjë që shoqëron këtë gjendje është humbja e pashpjegueshme e peshës. Po, edhe nëse po ha më shumë se zakonisht, mund të humbasësh peshë sepse trupi fillon të djeg dhjamin dhe muskujt për energji. Nëse vëren që oreksi yt është rritur në mënyrë të pazakontë, dhe sidomos nëse kjo shoqërohet me lodhje, etje të tepërt apo urinim të shpesht, është koha të bësh një kontroll të thjeshtë të sheqerit në gjak. Mos e neglizho këtë sinjal që të jep trupi. Sa më herët ta kuptosh, aq më lehtë është ta menaxhosh. Urinimi i shpesht. A ke vënë re që së fundmi po shkon në tualet shumë më shpesh se zakonisht, sidomos gjatë natës? Mund të jetë lehtë ta anashkalosh këtë si diçka të përkohshme. Por urinimi i shpesht është një nga shenjat më të hershme të rritjes së nivelit të sheqerit në gjak. Kur niveli i sheqerit në gjak rritet mbi një kufi të caktuar, veshkat fillojnë të punojnë më shumë për të larguar tepricën e glukozës nga trupi. Dhe si e bëjnë këtë? Duke e nxjerrë përmes urinës. Kjo bën që të urinosh shpesh dhe në sasi më të madhe se zakonisht. Ky proces jo vetëm që të çon vazhdimisht në banjë, por të bën edhe të humbasësh lëngje të çmuara. Si pasojë, fillon të ndjesh një etje të madhe dhe të vazhdueshme, duke krijuar një cikël të pafund. Pi më shumë ujë sepse je i etur, pastaj urinosh më shpesh sepse ke pirë më shumë. Por në fakt, problemi qëndron tek sheqeri në gjak që është shumë i lartë. Ky urinim i tepërt quhet në mjeksi poliuri, dhe shpesh ndër shenjat e para që ndodh para se të diagnostikohet diabeti i tipit 2. Nëse kjo ndodh për disa ditë me radhë dhe shoqërohet me etje të vazhdueshme, tharje të gojës apo lodhje të pashpjegueshme, është e rëndësishme të kontrollosh sheqerin në gjak. Trupi yt po përpiqet të tregojë diçka. Mos i injoro sinjalet që të dërgon. Lodhja kronike. A ndihesh vazhdimisht i lodhur, edhe pasi ke fjetur mirë gjatë natës? Nëse po, kjo mund të jetë më shumë se sa thjesht lodhje nga puna apo mungesë gjumi. Mund të jetë një sinjal i hershëm që sheqeri në gjakun tënd është më i lartë se normalja. Lodhja kronike është një nga simptomat më të zakonshme dhe njëkohësisht më të nënvlerësuara të rritjes së nivelit të glukozës në gjak. Kur sheqeri në gjak qëndron i lartë për një kohë të gjatë, qelizat e trupit nuk marrin energjinë që u nevojitet. Pse ndodh kjo? Sepse edhe pse ka shumë sheqer në qarkullim, insulina, hormoni që ndihmon qelizat të thithin glukozën, ose nuk është i mjaftueshëm, ose nuk funksionon siç duhet. Si rezultat, qelizat mbeten të uritura për energji, dhe ti ndihesh i shtërruar. Kjo ndjesi nuk është një lodhje kalimtare, por një ndjenje vazhdueshme rëndese në trup dhe në mendje, që të ndjek gjatë gjithë ditës. Për më tepër, trupi përpiqet të përballojë sheqerin e tepërt në gjak, duke përdorur energji shtesë për të larguar glukozën përmes urinës, gjë që të lodh edhe më shumë. Dhe nëse kjo lodhje shoqërohet edhe me etje të tepërt, urinim të shpesht, ose vështirësi në përqendrim, është koha të bësh një analizë të thjeshtë të sheqerit në gjak. Mos e neglizho lodhjen që të shoqëron çdo ditë. Ndonjëherë, ajo është mënyra me të cilën trupi yt të paralajmëron
se diçka nuk po shkon siç duhet. Dhimbja e kokës dhe shikimi i turbull. A të ndodh shpesh të kesh dhimbje koke, pa ndonjë arsye të dukshme, apo e ke vënë re se shikimi yt është bërë i paqartë, si i mjegullt, edhe pse sytë tu janë në rregull. Këto mund të jenë më shumë se shqetësime të përditshme. Mund të jenë sinjale të hershme që sheqeri në gjakun tënd është më i lartë se sa duhet. Kur niveli i glukozës në gjak rritet, ndikon në mënyrën se si funksionojnë enët e gjakut, përfshirë edhe ato që furnizojnë trurin dhe sytë. Një rritje menjëhershme apo e qëndrueshme e sheqerit mund të shkaktojë tension në kokë dhe ndjesi presioni, që manifestohet si dhimbje koke. Kjo është një mënyrë e trupit për të treguar se diçka nuk është në ekuilibër. Nga ana tjetër, edhe shikimi i turbullt është një efekt i drejtpërdrejt i nivelit të lartë të sheqerit. Kur ka shumë glukozë në gjak, ajo ndikon në lëngjet brenda syrit dhe ndryshon formën e thjerrëzës, duke bërë që të shohësh pa qartë. Disa njerëz përshkruajnë këtë ndjesi, si sikur po shikojnë përmes një xhami të lagur apo një perdeje të hollë. Nëse këto simptoma ndodhin shpesh, dhe veçanërisht nëse shoqërohen me etje të tepërt, lodhje, urinim të shpesht apo oreks të shtuar, është e rëndësishme të kontrollosh nivelin e glukozës në gjak. Mos i nënvlerëso këto shenja. Ato janë mënyra me të cilën trupi yt përpiqet të paralajmërojë për diçka më të thellë. Kujdesi i hershëm është çelësi për të parandaluar komplikimet më të rënda. Mpirje dhe ndjesi, shpimi gjilpërash në duar dhe këmbë. A ke ndjerë ndonjëherë sikur duart apo këmbët të mpihen pa pritur, apo ndonjë ndjesi i shpimi gjilpërash që shfaqet herë pas here, sidomos në gishta? Shumë njerëz i neglizhojnë këto ndjesi, duke menduar se janë rezultati i lodhjes apo pozicionit të gabuar gjatë gjumit. Por kur këto shenja ndodhin shpesh, ato mund të jenë një sinjal i hershëm i një problemi më serioz. Rritja e nivelit të sheqerit në gjak. Kur sheqeri në gjak qëndron i lartë për një periudhë të gjatë, ai fillon të dëmtojë nervat periferik, veçanërisht ato që ndodhen në duar dhe këmbë. Kjo gjendje quhet neuropati diabetike dhe është një nga komplikimet më të zakonshme që ndodh si pasojë e diabetit të padiagnostikuar ose të pakontrolluar. Fillimisht, kjo neuropati shfaqet me ndjesi të lehta shpimi, mpirje apo ndonjëherë edhe djegje të brendshme. Ajo mund të fillojë gradualisht dhe të përkeqësohet me kalimin e kohës. Shpesh, këto ndjesi fillojnë në gishtat e këmbëve dhe përhapen drejt këmbëve, më pas edhe në duar. Kjo është mënyra se si trupi yt të paralajmëron se nervat po preken dhe se glukoza e tepërt po ndikon në funksionimin normal të sistemit nervor. Nëse përjeton ndjesi të tilla në mënyrë të përsëritur, dhe sidomos nëse shoqërohen me simptoma të tjera si lodhje e pashpjegueshme, etje e shtuar, urinim të shpesht apo shikim të turbullt, atëherë është shumë e rëndësishme të kontrollosh nivelin e sheqerit në gjak. Kujdesi ndaj trupit fillon duke dëgjuar sinjalet që ai na jep. Mos i ignoro ndjesitë që përsëriten. Ato mund të jenë një thirrje për ndihmë që nuk duhet lënë pas dore. Etje e vazhdueshme. A ndihesh vazhdimisht i etur, edhe pasi ke pirë ujë mjaftueshëm? Nëse po, kjo etje e pakontrolluar mund të jetë më shumë se sa thjesht pasojë e motit të nxehtë apo konsumit të kripës. Mund të jetë një nga shenjat e para që sheqeri në gjakun tënd është më i lartë se sa duhet. Kur glukoza në gjak rritet përtej nivelit normal, trupi përpiqet të heqë qafe këtë tepritës përmes urinës. Ky proces quhet diurezë osmotike. Me fjalë të thjeshta, sa më shumë sheqer në gjak, aq më shumë urinim, dhe sa më shumë urinim, aq më shumë ujë humbet trupi yt. Kjo humbje e vazhdueshme e lëngjeve çon në dehidrim, gjë që trupi e përkthen menjëherë në një ndjesi të fortë etjeje. Pavarësisht sa ujë pi, mund të ndihesh sikur nuk je kur mjaftueshëm i hidratuar. Goja të thahet shpesh, fyti të irritohet, dhe ke një nevojë të vazhdueshme për të pirë sërish. Ky është një sinjal i rëndësishëm që nuk duhet injoruar. Nëse kjo etje shoqërohet edhe me simptoma të tjera si urinim i shpeshtë, lodhje pa zakont, shikim të turbullt apo humbje peshe të pashpjegueshme, atëherë mund të jesh përballë një rreziku real nga hiperglicemia. Mos harro, trupi yt flet, dhe në raste si këto, etja nuk është thjesht nevojë, është një thirrje për ndihmë. Ndryshimet në lëkurë. A ke vënë re ndonjë ndryshim të papritur në lëkurën tënde? Si për shembull njolla më të errta në qafë apo sqetulla, lëkurë më të thatë dhe me kruarje.
apo ndoshta plag që nuk shërohen lehtë. Këto nuk janë vetëm shqetësime kozmetike. Ato mund të jenë sinjale të hershme që sheqeri në gjakun tënd është më i lartë se normalja. Kur trupi ka sasi të tepërt të glukozës në gjak, kjo ndikon në qarkullimin e gjakut dhe në mënyrën se si funksionon sistemi imunitar. Kjo mund të shfaqet në lëkurë në forma të ndryshme. Ja disa prej tyre: mjollat e errta dhe të trasha në zonën e qafës, sqetullave apo të gjunjëve. Kjo gjendje njihet si acanthosis nigricans dhe është një tregues i zakonshëm i rezistencës ndaj insulinës. Lëkurë shumë e thatë dhe me kruarje. Hiperglicemia bën që trupi të humbas lëngje, gjë që ndikon edhe në hidratimin e lëkurës. Plagë që shërohen ngadalë ose infektohen lehtë. Niveli i lartë i sheqerit dëmton aftësinë e trupit për të rigjeneruar indet dhe për të luftuar bakteret. Infeksionet të shpeshta të lëkurës, sidomos tek duart, këmbët dhe zonat intime, mund të jenë shenjë se glukoza në gjak është jashtë kontrollit. Këto ndryshime janë mënyra e trupit për të treguar se diçka nuk po shkon mirë. Në vend që ti mbulosh me kremra apo trajtime kozmetike, është e rëndësishme të kërkosh shkakun e vërtetë. Dhe shumë shpesh, ai shkak është pikërisht sheqeri i lartë në gjak. Nëse vëren ndonjë nga këto simptoma, mos e injoro. Një analizë e thjeshtë gjaku mund të zbulojë shumë. Kujdesi ndaj lëkurës fillon nga kujdesi për shëndetin tënd të brendshëm. Nëse po përjeton ndonjë nga këto ndryshime në lëkurë, mos i injoro. Trupi yt të flet çdo ditë, mjafton ta dëgjosh me vëmendje. Një kontroll i thjesht mjekësor mund të ndihmojë të kuptosh më shumë për gjendjen tënde shëndetësore. Faleminderit që ishe me ne sot. Mos haro të kujdesesh për veten dhe për shëndetin tënd çdo ditë. Nëse të pëlqeu ky informacion, na ndihmo duke bërë like, subscribe dhe duke ndarë këtë video me ata që mund të kenë nevojë. Shihemi në videon tjetër.